Kjo është realiteti i këtynve njerëzve, shikojeni kënd promovojnë. Ejub es-Sihtijani rahmetullahi alejhi ka thënë, Ehlul bid'ah jektumuna kullu shej'in illa al-khulwah. Njerëzit e bidatit po mundohen çdo gjë me e fshehur, përveç se shoqërinë s'e fshehin. Ku ta fusin në xhep? S'mundet. E merr guximin Meshhuri dhe refuzon refuzon dijetarin si edhe hulumtuesin sipas sipas këndvështrimit vet prapë, do kthehemi do vim ka fundi, e refuzon Kardauin, Meshhuri e refuzon Kardauin duke i thënë pse i përkufizon ti këto operacione vetëm brenda Palestinës. Kjo nënkuptohet domethënë se Kardawi ka dhënë fetva se këto operacione vetëvrasëse janë të lejuara vetëm brenda Palestinës. Meshhuri revoltohet këtu. Pse ti t'i përkufizojsh këto sulme vetëvrasëse vetëm brenda brenda Palestinës? Prandaj, prandaj organet shtetërore, institucionet shtetërore të Kosovës duhet me pas kujdes dhe me qenë ma vigjilent kën e lajnë me hy në shtetin e tyrve. Se nesër munden kështu lloj fetvajesh me i çu fmijt e muslimanëve në këto treva kurban. Paramendo domethënë këto fjalë, këto fjalë, këto fetvaja që ky po i përmend në librin e tij Es Selefijun wa Qadiyatul Falestin, ja përmend njërit fillestarit. A mendoni ju se ai ka me largu atë nga këto sulme? Ose është kjo nxitje për ato sulme? Prandaj duhet me pas kujdes. Dhe prandaj duhet domethënë organet me i njoh ato që e kanë sjell atë njeri në Kosovë, që ta dinë edhe menhexhin e tyrve dhe ideologjinë. Edhe nëse po tentohen ato me na fsheh neve ideologjinë që e kanë në realitet.